Në e shofë politikisht, por që deri atëherë duhet me po me veprim, sepse deklarativisht deri tash ka një mal me fjalë, por në veprim kemi hezitime dhe kemi politikën e një hapi para dy mbrapa. E që nuk është vend në mrem, po që nuk është progres dhe nuk ecje drejt arritjes atyre synimeve, qëllimeve dhe fundja premtimeve që i kalon këti veni. Ndërkohë të Aziri, si po e shihni qeverisë e Zotit Kurti në sfera tjera, pra po lëm pak dialogun dhe raportet Kosovë-Serbi në aspektin e politikës së brendshme në këtë kohë të krizave të mëdha ekonomike, shtrejtimit të madh të çmimeve në të gjitha sferat thuajse. Apo qeverisë siç ka premtuar Zoti Kurti apo ka dallim nga premtimet e zotimet që i kishte para se të bëhej kryeministër? Është për mendim tim është ka administran, nuk është ka qeveris, ka administrami një kabinet të ti i cili është ndërtu në bit disa parime që i ka vendos aj, që i ka besu aj, e që ne të tjere i kemi pas pritit si cili prej nesh, por që largë synimeve dhe largë asaj që është thonë dhe është premtu që do të arrijet derin këtë shkallë për kundër krizës, e cila është për te i neve, por që masat, sidomos në disa sektorë, mungesa e masave, mungesa e marrjes, marrjes se hapave dhe mungesa e planeve kontingjente në shumë sektor po bën që Kosova me u përgatit për një vjeshtë dhe dimën të mërshëm, jo vetëm në kuptimin social, po dhe në kuptimin politik, fatkeqësisht. Dhe kjo është mungesa e leadershipit. Fatkeqësisht është mungesa e leadershipit dhe mungesa e guximit politik më balafaqu me probleme dhe mos zhvidhen e disa e problemeve që Kosova duhet garan me forcën e saj që e ka në region dhe mund të arrin këto qëllime, besoj shumë që len për të diskutu, për të kritiku dhe për të ataku këtë lloj qeverisje në thojza, po në që kuptimin politik ma shumë kemi administrim, një administrim që mi kemi lanë pas shpinës, s'paku pas 17 shkurtit të vitit 2008. Unë e di që Kosova ka vujt nga kjo mënyre udhëheqjes, por që jemi në një fazë politike, kur qeverisja sa do që është ende në nivele foshnjore, ajo duhet të ecë kom të veta dhe duhet dëshmonë zhjithën e problemet në brendshme s'paku. Kosova e ka një fokus shumë edhe një frigë nga fëqinë jonë verion, nga Serbia, e që lidhet me krizën globale apo me madhështin thojza të shtetit rusë mbi ndikimin e saj në regionin e vetë dhe në luftën që po zhvillohet në Ukrajinë. Dhe kjo nuk i gjithë problemet e mbranshme të Kosovës. Kjo i ka kompliku edhe i ka zhvillu problemet mbrana Kosovës, por duke u morë me ta, me sjellën e kryetarit dhe prezidentit, kryetarit serb, me politikën e ruse në Ballkan, nuk zgjidhen problemet e popullit të Kosovës, ato vetëm komplikohen. Ndërkohë ekonomistët e kanë kritikuar kryeministrin Kurti dhe komplet thuajse kabinetin qeveritar se